Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, ateh madrim, fethindim ve faalya kırkayım, salavat ve selamet, peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yedirgim. Në këtë takim tonin të ndëruar vëllezër, të ndëruar motra, dëshiroj të spikas një ndodhi të historisë moderne të popullit shqiptar, një histori e lavdishme e sakrificës, vetmohimit dhe flijimit të një grumbulli të djemve të ri, burrave të mëdhej, të cilët flijuan jetin e tyre që populli shqiptar në Maqedoni këtë ditë më të mira. Flasim për komandant Telin, komandant Arbenin dhe shokët e tyre, Pajtimin, Ndriçimin, Abazin e kështu me radhë. Me 7 gusht viti 2001, ata në tradhti vriten në lagjen Gazibab dhe bëhet lajmi më i hidhur në gjithë epopen UÇK-s së Maqedonisë. Nuk ka pas ushtar, po edhe shqiptari thjesht i pa uniformuar, i cili nuk është pikëlluar dhe nuk është mërzitur nga ky lajm. Pikëllimi dhe mërzia ka qenë e dy anshme. Njëra, humbja e këtyre burrave të mëdhej, të cilët kanë qenë vendimtar në fitoret e UÇK-s në anën e Karadakut. Por pikëllimi bëhet edhe më i madh dhe mërzia kur do thot mirët vesh se ata në tradhti janë vrarë dhe se ndryshe nuk do të kishin mundësi të vriten pa rezistencën e tyre. Flasim për dëshmorin e kombit, insha Allahu Teala, Arben Bajramin, burr që e kemi njoft vite me radhë, luftën e Kosovës, ndihmën që ka bërë luftës së Preshevës dhe pjesëmarrjen në luftën e Maqedonisë, Shokioni nga Shkupi, i cili i vlante zemra për të marrë pjesë në luftë dhe gjatë përgatitjeve për pjesëmarrje aty, ai nuk mundte të duronte dhe të pritke daljen kolektive, por mori guximin dhe vullneti e shtyri që ai shkon edhe më herët se na në luftë. Dhe komandanteli Lefterbicaj nga Berati, i cili me kontaktet e tija me komandant Arbenin, përveç guximit që e tregoi, ai e mori edhe një çmim të madhe me vete. Lefterbicaj, komandanteli i ardhur nga Shqipëria, i rritur në një ambient ku nuk njihej feja islame me origjinë islame, nuk e njifte islame dhe nuk e praktikonte, por kontaktet e tij me Arbenin e bën që ai ta njef islamin dhe të fillon të fal namazin. Dhe unë jam dëshmitar për namazin e ti që e ka falë në vendet dhe shtabet tona që i kishim në luftë. Pra, ky njeri me një të kaluar shumë të bushme të kontributit kombëtar, dashti Allahu dhe Gjelal që e mori edhe islamin dhe udhëzimin në fe, dhe kështu që me plot gojë, duke njohur kujdesin e tyre për madhërimin e Allahut, kujdesin e madhë për flijim në emën të Allahut për të mirën e këtij popullit, edhe njëtën për këtë popull. E lusim Allahun që t'i pranon si shahida, si dëshmor, dhe të gëzojnë të mirat e gjennetit në jetën e amshueshme pas vdekjes. Por, në këtë përkujtim, në dhemb injorimi i këti rastit, injorimi i familjeve të tyre, në momente kur partitë caktuara politike shprehin respekte për të vdekurit dhe vrarrit e ushtarëve të uniformuar të armatës së Maqedonisë, e cila i luftonte do thot trimat e UÇK-s. Ata që kishin dalë nga kjo UÇK sot, harrojnë të kujtojnë dëshmorët e UÇK-s, kurse nuk i harrojnë të kujtojnë për çdo vjet të vrarrit e armatës së Maqedonisë. Dhe normalisht se ky injorim që i bëhet atyre për veprën e tyre dhe familjeve të tyre me kontribut humanitar dhe intervenim për nevojët e tyre, na jep një mesazh shumë të madh. Ajo është që ne si besimtar, si popull, vazhdimisht duhet të shpresojmë Allahun e Lartëmadhërisëm dhe të gjitha kontributet që i bëjmë për të mirën e këtij vendi dhe këtij populli, t'i bëjmë në emër të Allahut dhe të presim shpërblimin për Allahut, se njerëzit dinë me harru. Por si që thot fjala e urt e popullit ton shqiptar, gjaku nuk humbet.
edhe gjaku i derdhur i këtyre dëshmorëve, sigurisht të dëlshesh kush e trathoi, kush e porositi dhe kush e realizoi. Ndoshta fshihet 10 vite, ndoshta edhe 20 vjet, po do del dita kur do dëlshesh, do thot këtë kjo ki skenar i zi i cili ndodhi mbi këta trima legjendar të popullit tonë shqiptar. Dhe për këtë shkak, të nderuar vëllezër, të nderuar motra, ne do të vazhdojmë me aktivitetin, kontributin për të mirën e këtij vendi dhe këtij popullit në emën të Allahut, dhe duke shpresuar shpërblimin për Allahut, dhe duke lutur Allahun që këtij populli vazhdimisht t'i pres lider që kanë frikën e Zotit dhe e shërbejnë këtë popull dhe nuk e përdorin këtë popull për përfitime personale apo klanore. E lutim Allahun që këta burra t'i shpërblen me shpërblimet e tija, t'u amundson që t'gjen rahatin, qetësin në gjennetet e Allahut, këta ndoshta ne mërzitemi se janë darë nga ne dhe familjet tona, por janë të gjallë dhe jetojnë përgjithmonë mirësitë e Zotit, siç i përshkuan Allahu në Kur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, mos i llogaritni ata që janë vrarë në rrugë të Zotit si të vdekur, ata janë të gjallë tek Zoti, i tyre furnizohen dhe i përgëzojnë ata që vijnë pas tyre për të mirat që i presin nëse ata vazhdojnë këtë rrugë. Pra, ata nuk janë të vdekur, janë të gjallë dhe furnizohen te Zoti i tyre, dhe lutim Allahun t'u ashton të mirat atyre dhe të bëhen shembull i mirë për djemt e ri dhe vajzat e reja tona, që rruga e frijimit dhe sakrificës është rruga e lavdis. Pa marr parasysh ata dinë njerëzit apo nuk ta dinë, atë kujtojnë apo nuk kujtojnë, se besimtarët e sinqertë gjërat do t'i kujtojnë, po më e madhe është se Allahu kur si harron ata. Zoti i dhash popullit ton të mbarën dhe të mirën, u dhash leadership që kanë frikë Allahun dhe e shërbejnë këtë popull, dhe na dhash ditë të bardha dhe të mira dhe bereqetin këtë jetë, dhe na dhash mundësi vdekjen me iman dhe takimin me mëshirën e Allahut në ahiret. Zoti e shpërblet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.